لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريم تتاكوين الله تماثرو ورأته فلندروهم بريتين ديهن وذفالي كركوهم. Ate që udhëzon Allahu nuk ka kurse e humb, dhe ate që Allahu e lënë humbje nuk ka kurse e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahu, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është robi dhe i dërguari i ti. Të ndëruar vëllezër, brenga se cilit besimtar do të duhet ishte cilat janë veprat më të mira, mënyrë që t'i përvetësojmë edhe t'i praktikojmë njëtën tonë për të arritur shpërblimin edhe kënaqësinë e Allahut fuqiplot, po njëkohësisht edhe cilat janë rreziqet me cilat eventualisht mund të përballemi, e që realisht të bëhen pengesë e suksesit tonë në jetën e kësaj bote, po gjithashtu edhe pengesë e arritjes së kënaqësisë së Allahut, faljes edhe mëshirës së tij në botën e përtejme. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikurse e dim, gjithmonë kanë pas interesime të kësaj natyre. Edhe pyetjet e tyre që e kam parashtru pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, njëkohësisht të regojnë për interesimin e tyre me e shfryt zurastin, që prej njeriut më të mirë, prej njeriut më të ditun, më të devatëshëm, më të udhëzum, me mësu atë që duhet, atë që është burimore, po njëkohësisht prej pyetje dhe tyre e kuptojmë se ata ishin njerëz shumë konkret. Pyetje të kishin të shkurta, do me thonë se konkrete, njëkohësisht për diçka të cilën ata janë gjendje me eshtin punë. Por dallim prej shumë njerëzve në histori e edhe sot, që shpesh herë bojnë pyetje për me eshu kureshtjen, thjesht veç po më intereson me e ditë, ndërsa nga njerë përgjigjet në ato pyetje nuk janë edhe aq interesante, nuk ta ndrecin edhe nuk ta përmirësojnë jetën fare. Si do që tjetë, brenga e se cilit besimtar, pra do të me qenë qysh me mujt me arrit tek Allahu fuqiplot diçka sa më cilësore, sa më të mirë, po një kohësisht që ajo me mbet e garantume. Ashtu që mos me ardhë hesapi na me punu për diken tjetër, si kurse e kemi përmend javën e kalume, me u fale, me agjerue, me dhonë sadaka, e pastaj me u detyru krejta të sevape që i kemi fitu, me e kompenzu diken në botën e përtejme për shkak prapë të gabimeve tona, për shkak të mos kujdesit ton, nga se nuk kemi sjell me njerëz ashtu si duhet. Andaj, është mirë të ndërru vllazën ta kuptojmë një gjë. Nuk është prioriteti i të gjitha prioriteteve, me gjithë rëndësinë që ka, që besimtari veç me bo mirë. Prioriteti i të gjitha prioriteteve, është që besimtari me e largu të keqen për jetës së vetë. Kjo është themeli. E pastaj çdo mirësi që e bën është ngritje, ndërtim, investim mbi atë themel, i cili është i shëndosh edhe është i qëndrueshëm. Përndryshe, një besimtar, një njeri i cili bën punë të mira, po kalimthi bën edhe të këqija, sidomos njerëzve u bën keq, ajo është sikur se me ndërtu pa themel. Me marrë edhe me qit, me dasht me ngre një mur, pa e qit themelin, asë një njeri i menqën këtë botë nuk e banë.
për arsye se ai mur nuk ka me qëndru. Pra, kjo lidhet me atë që kemi thonë javën e kaluame. Ndërsa Allahu i madhruar na mëson që në këtë aspekt jemi skajshmërisht të kujdesshëm. Nga se ti bosh keq dikujt, pa të drejt. Ska dyshim se e ngarkon vetën me një ngarkesë të tepërt, e cila kurdo ka me shkaktu pasoja. Thot Allahu i madhruar në surën Ahzab, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا ذاتات cilat i shqetësojn edhe i mundojn edhe u shkaktojn dëm besimtarëve dhe besimtareve pa e merituar ata. Atëherë këta kanë bë punë shumë të paqëndrueshme, kanë bë punë shumë të pasaktë dhe të pabazë, por njëkohësisht edhe veten e tyre e kanë ngarkuar me një gjunah shumë të madh. Çka do të thonë me shqetësu besimtarin? Çka do të thonë me shqetësu tjetrin? Realisht, çka do të çot të bësh, që është në zgjedhjen tonë? Le të jetë ajo fjalë. Allahu i madhruar na mëson që me fjalë, me u kujdes, wa qulu lin-nasi husna. Njerëzve drejtoni me fjalë të mira, mos falni keq. Për arsye se me fjalë më shumë të e lëndon tjetrin. Shumica e gjunaheve bëhen me fjalë. Jo për shkak se këto janë matrona sesa kur njeriu çon dorën tjetrin. Mirë, po për shkak se këto më shumë ti bën. Ne gjatë ditës me mia fjalë i flasim, edhe mbase një përqindje shumë e madhe aty në fjalëve, ndoshta do të duhej mos më pas fol. Ndoshta përqindjen e madhe të asaj që flasim gjatë gjithë ditës, kur dalim para Allahut fuqiplot, do të dëshironim sikur të mos i kishim thonë ato fjalë. Për çfarë arsye? Për arsye se nuk shpresojmë ndonjë sevap, nuk shpresojmë ndonjë mirësi, madje edhe më keq se kaq, ka mundësi që ndoshta edhe ngarkohemi. Kur bartim fjalë, ose përgojojmë, ose ofendojmë, ose përqeshim, gjitha këto, kur i përmendim kështu në teori, ndoshta na shkon mendja me thonë, subhanallah, po ku i bojmë na ato, ku i bën besimtari këto punë, a në të vërtet nëse i kthejmë realitetit tonë në një bisedë thjesht, krejtë që to i bojmë, madje i bojmë edhe nga disa herë. Kemi qef me kesh në llogaritë tjetrit, kemi qef me ofendu tjetrin me atë që nuk është për me u ofendu, kemi qef me plot sene, na e ka ondja bisedën me folë për tjetrin në mungesë, me atë që nuk është e mirë dhe e dobishme e kështu me radhë. Edhe çështu shkaktohet shqetësimi edhe mundimi i tjetrit. Kësisoj pra njeriu e ngarkon veten e vet me gjuna shumë të madhe. Ka ardhur Ebu Dherri radiallahu anhu te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ja ka parashtruar disa pyetje. E ka pyetur më së pari çka është më së miri. Ka thonë më së miri është me besu Allahun edhe me bë përpjekje edhe luftë në rrugën e Allahut. Çka është më së miri? Thot ka thonë e cila sadaka është ma e mira. Thot sadakaja ma e mirë është ajo të cilën ti e jepë me zemër gjersi, nuk është prej asoj pjesës që zdvynë, hajtë vështë të hiki qafe, si kur se bojnë njerëzit shpesh, fatkeqësisht bojnë edhe në gjami. Shpesh herë vim në bërë gjamis, gjojmë thas me teshat vjetra cilat janë për me u gjunë në bërlog. Ama ai erifi, kush e di çka i thot mendja e vet, i kapru ato në thojza, po them për sevap. Nuk ka sevap edhe nërë të ndërru vlazën prej asaj cilën vet se kështë marë. Nuk ka sevap edhe nërë prej asaj cilën me ta ofru dikush e kështë ndi vetën të ofendum. Ska sevap prej asaj. Për arsye se thjesht ajo të ka grumbullu ty bërlog edhe ku me që hajtë të që i në gjami. Po i bëm dy gjunahe me këta. E para po e jep atë që se kështë marë, e dyta po bjem bërlog në gjami. Po na shqetëson neve, e shqetëson imamin e muezinin e kujdestarin e xhamisë, xhamatin e xhamisë, plot njerëz. Rastësisht e përmenda, po është me rëndësi. Për çfarë arsye? Për arsye se njeriu, pra që e ka pyetë Ebu Dherri pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thotë japësh prej asaj që të dhimat, prej asaj që e kishe marr me plot kënaqësi e kishe marr, por duke mos ndikur far keqardhje ajo zemra jote për atë punë. E ka pyetë pastaj Ebu Dherri çfarë pyetje është interesante, besoj s'ke shumë ditë na me boksi lloj pyetjesh, ama sa interesant kanë pyet sahabët, e sa interesant i ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përgjigjet, e sa shumë përfitojmë na prej kësaj.
ka thonë Ebu Dherri, mirë ja Resulullah, në regull, e kuptova këte, po zemra po më kushton me dhonë, e mos me pasë qka me dhonë, qka me bo. Thotë shumë kolaj, thotë të inu sani anë, e u tasna ali akhrak. Thotë e sheni njëri të punu diçka, dhe e sheni që aj po din me punu qatë punë, po nuk po ja del vetë, i vynë edhe një asistencë, një moj qati, kur gjështë kushtanë. Ose, për të iksaj, thot e sheni njeri që po donë me e bo një punë, po nuk është të ditë që shbohët, a ka nevoj me e kryu atë punë, e ti dinë, ndalo dhe ndihmaj, thujtë që shtu bëhët kjo punë. Cilë ndo prej këty në dyjave, asë në kushtan pare, ndoshta në kushtan pak kohë, po faktikisht na, me këqëqarë dhe do të me thonë, na që kohën nuk e kemi qashtë shtrejt, se nuk e shfrytëzojmë shumë, fundi fundit, së në kushtan kur gjatë. E budheri halos po nalë, po i thotë ja Resulullah, mirë, po edhe që kasë nëse s'muj me bo. Sumi po të rasti, po kaloj rrugës, po shkoj në gjami, po këthejna, s'pesha kërkan të punu, as të mundu, ose të përmeqat. Atër thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe që kjo është realisht ajo që ka duhet me nënvizu, thotë atëherë kursej të tjerët nga e keqia jote, kursej të tjerët nga e keqia jote, thot e qito e ki sadaka për vete. Se vap ki për këtë punë. Ves thjesht mos i bën kërku i keq. Qysh mos mi bën kërku i keq? Katë hes rrugës, këshyre rrugën tënde, mos e këshyre dikend shtremt, mos e këshyre dikend që e bën me uni keq, mos i fal dikujt keq, mos qit pengesa dhe mbeturina në rrugë, mos pështy në rrugë, mos i gjuj facoletën në rrugë, mos qit bërlog në rrugë, e plot punë tjera që na realisht me shumë lehtësi i bojmë, fatkeqësisht, a më jenë punë shumë të shëmtume. Prej seneve më të thjeshta në islam është me e largu një pengesë prej rrugë. Është punë me vlerë, po nuk është punë pej punëve të mëdhaja, na fatkeqësisht edhe që to dështojmë, e bojmë të kundërtën, qesim pengesa në rrugë. Po ka një njeri përshkruan pejgamberi sallallahu alejhi wasallam të hec rrugës, edhe e ka pa bashkë ati shtegut, ka duhet me kalu o zgat një rrem i një therë, a i një pem, a i një shka do të qoftë, që realisht kush do të ka kalu aty, ose o grith, ose o dasht me shmon në rrugën, ose edhe kjo kërë ka pa gjendja ashtu, thotë vallaj, thotë une, ishka ma shumë smuj me bo, a mo që të pem du me e këpu. Njërë që kur të kalu e njerëzit me kalu rahat. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Allahu në gjennet e ka qu që të njeri për qita. Në gjennet e ka qu për qita. Pse? Për arsye se e ka largu një penges prej rrugë. Tash na gjithmon, munëm me përfitu që shtu, por munëm gjithashtu edhe me humbë Zotin arrujt me të kundërtat. Për shembull, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot ruajuni prej dy mallkimeve. Ruajuni prej dy mallkimeve. Kan thonë çka janë ato dy mallkime? Thot një mallkim është kur njeriu është u ecë rrugës dikon ose në natyrë ose kudo qoftë, edhe e kap yzri për me derdh ujë ose me kry nevojë, edhe atë e bën midis rrugës. Që kjo njeri, thot, është i malkum. Për arsye se kush dhe që të kalon aty pari, ka me e malku. Dhe jo prish rrugën. Ose, jo vetëm në rrugë, por edhe aty ku eventualisht njerëzit munën me pushu, ose me shfrytzu, që thojnë sot me bo piknik e gjonat të ngjashme. Në të lërum vlazën sot, kush dhe që delë në natyrë. Në këto venet tona, nuk munë është me kalu për i bërlogët. Kush e ban atë bërlogë? Atë bërlogë e bojnë njerëzit, na, dalëm, rrim me familje, edhe krejt që ato letra, edhe krejt që ato mbeturina që aty i lajmë. Nuk e bojmë menë që nesër e ka hak edhe dikush tjetër me dalë. E kur vjen nesër dikush edhe thotë zote e vraftë ato që e ka bo këto, që e lutje pranohat. Ose edhe mbeturinat e përditshme, jo vesh natyrë, para shpijave tona i qesim, në përsokacet tona i kena plët e për plët me përlagë. Fatkeqësisht, njerëzit që janë më të thironit me majtë pastërti, njerëzit që janë më të thironit me konë pedant, fatkesisht këqyri rrugë që i kena të përbashkëta dhe pronat të përbashkëta i kena më të ndyta. Shpijat halo i kena të pastër, ta elhamdulillah. Shpijat tona halo him dathën, halo nuk mojmë qenë mrena, halo nuk, dhe më thonë, pastërtia mrenda në shpija është nivel, po qëtë pastërtina du të me e pas edhe jashtë shtëpis. Fatkesisht jashtë shtëpis nuk e kena. Për çfar arsye? Por arsye se ajo që sështë veç e jamja, sështë hiç e jamja. Që kjo është ajo logika e mrapsht. Rruga
nëse s'është kretë e jam, ja, atëherë unë s'du me u kujdes për te. Jo, vëlla, rruga është e jotja dhe e koqisë dhe tjetrit, edhe ati që kalon, andaj njëjtë është përgjegjësia. Çashtu të shëmon shtëpin pastër, çashtu duhet me mbajt pastër edhe rrugën, edhe ambientin, edhe të gjitha ato. Dhe jo vetëm kaq. Nuk është vetëm mbeturina, është edhe të të folunit, pra po kthena. E kanë pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për dy gra. Ja kanë përmend një gru, kanë thonë kjo gru, mashallah i koftë, s'po flasëm për farze. Po flasëm për nafile, agjeron, e kënon Kur'an, e fal namaz. E bën plot punë bën, veç e ka gjuhën e gjatë. Fletë shumë, me kojshi për lahët, me akraba, me kështu, nuk e valla e thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kjo gru në gjehenem shkon qështu, me qitë përshkrep. Ja kam përmen një gru tjetër e cila punë të shpiz vetë i krynë, farzët e veta i krynë, diçka ma shumë nuk banë, po shumë e rujtëne, kush kur si ja ka një zonin, kush kur si ja ka një fjallë të keqë, e thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kjo shkon në gjenet. Që kjo shkon në gjenet, për çfarë arsye? Për arsye se në gjenet shkohet me mirësi, zemrën do të me pas të bardhë mas pari, edhe sende i parë, pastaj që e dëshmonë bardhësinë e zemrës, kush është? Gjuha. Njëri ju që ato që e ka në zemrë e thotë, që atë edukat që e ka, që ato e shprejë me fjalë, mas pari, e pastaj e dëshmonë edhe me vepra. Andaj të ndërru vlazën, që kjo është ajo për çka na kemi nevojë, jo me folë edhe me dëgju, e asë me shkru e me ledzu, po kemi nevojë me gry. Me gry, deri sa të mrim në atë thelsin aty ku mundëm me ushtru ndikime. Shumë kemi nevojë. Ani pse na doket se është fjalë edhe këshillë e nivelit shumë të ulët edhe shumë fillestar, e pranoj, çështu është. Por realisht që ky është edhe niveli jon. Andaj çka pas jaf mos më u kesh kuptuar kërkuj me emrin e mbiemës spi drejtona, po un si hoç po i drejtona xhamatit tem, që xhamati jam pastaj këto fjalë me i marr edhe me i përcjell tutje, edhe me u mundu me i shndruar në kulturë. Nëse shohim diken të qitë bërlog me i thonë ma për i zetë zotit se nuk banë kështo. Por nëse na e mërë mendja se nëse i thojme, i mundet me na mitë në qafë, edhe kjo është e mundon, atëre pak ta me e këshyrë shtremë, me e këshyrë mërëllët, mos me aprovu qatë keqet cilën aj e banë për arsye se vërtet jemi një situatë ku përgjithsia jonë, ose minimumi i përgjithsis tonë është keqë bërësit me i bo me uni keqë. Qysh se di që e bojmë, se cilë e banë mënyrën e vetë. Mirë po me i bo më uni keq. Duke e shtu të mirën, sigurisht që aji cili ban keq, njëhet keq pëse po e ban atë edhe në kësisoj. Dunjoja kur s'ka qenë, ja veç bardhë, ja veç zi. Mirë po, që ne i ka shtohet, nëse shtohet e mira, dunjoja është mirë, edhe pëse ka me metë prapë ndonjë sasi e të keqës. Po përgjësia jonë në rrumë lazën është me bo atë që mundemi me bo. Për një arsye, mos me dalë para Allahot, e kena falë namaz, e kena agjeru, e kena bo kështu me radhë, edhe mos me pasë pastaj me qka me hynë në gjenet, për shkak se do të me lakë kusure për të këqijat që eventualisht ua kemi shkaktu të tjerve. Allah i madhruar në udhëzoft gjithve në përmirësoft, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj falë për Allahot për vete dhe për ju, andë ju kërkoni falë se Allah është falës dhe më shiru. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Të gjitha këto të mërë ullazën arjen me zemër gjërësi, njëri ju duhet mësë mja dasht as kujt atje që si adon vetës, dhe një kohësisht, është fjala për të keqen, dhe një kohësisht mja dasht atje që si adon vetës, është fjala për të mirën dhe gabimet eventuale pastaj që sësht asni njëri pa gabime dhe është e pa mundun, që të paramendohet dikush të mos gaboj njëtën e kësaj bote, ato është mirë, sikur se kemi thonë edhe maherët, me i rafshu duke i kërku halal edhe falje, ose eventualisht duke i akthy hakun tjetre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë musliman i mirë fillt, është ai prej gjuhës edhe dorës së të cilit janë rahat musliman. A ka ma kolaj se që kaqë për me e përshkru? Hitë s'ka, një fjali. Apo e vetë, apo kishef me konë musliman, apo pyta, apo interesor, qysh është me konë musliman, po, me gojë kërkujt mos i ban keq, me dorë kërkujt mos i ban keq, musliman je. Edhe, si ti jesh musliman, me Allahun je mirë, knatësi të Allahot, edhe vazhdon me shku atje ku është knatësia dhe rahmeti Allahot madhruan. Inna Allahu wa melaiketahu yusalluna ala an-nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.